Ah, sa cute, sa cute. Ba, ba, ba. Jeni shumë cute. Faleminderit. Faleminderit, Ledion. Ore Gimbo. Oh, wow. Ha mo ha. Ha mo, kuq. A pra? Kuq muhabeti, s'po vrena Kuq, pishirku. kuq, po. Edhe kum thonë unë ato pjesë të kuqe slow motion, po ju në qitë mënyrë, po edhe kjo mënyrë e mirë kaka. Po më pëlqen. Jo, po tash shiko. Unë nuk dua të vë absolutisht asnjërin prej jush në siklet. Ndihuni të lirë të Jo, flisni po. sa të doni. Jo, mirë e kiti. E. Tani jam edhe me ty shumë, natyrisht edhe pak me Selin jam, ë, pra në sensin që duhet nga Big Brother ka lindur ajo shpreha lëre të rrjedh, duhet ta lini të rrjedh pak. Jo me rrjedh, po. Ka rrjedh, ka rrjedh. Ledion, unë kesh pak keq, masi e bona qatë veprim, kesh pak keq se për i me mendova që u prek shumë, se ke u qu si mockë, jani si të vërtit, edhe mendova që nashta u shprek pak ose diçka, edhe tani normal u mërzita dhënë se nuk e bona me qatë lloj qëllimi që ke muni keq, po nashta nuk o konë momenti edhe tani normal i rosh pak pishmon, po tani nuk i rava hiq, tani hek apet pishmon. A është e vërtetë ajo që thot Greta që u shkri akulli, e ndjen? Akulli që ujë shko. Jo, Ledion, një sekond. Vetë Gretën, o Të dëgjoj, të dëgjoj Selin. O Ledion, Gimbo u afrua, po puthja nuk ka ndodh tamam. Po, ajo është Po pra, se unë hoqa kokën. Si që quhet në Itali një bacio a stampa, po diku nga pjesa e mjekrës e... Kështu që Gimbo, try again. Mos e qesi prova. Mos e qesi prova në si publiku, se unë e bona gazën prime sa me ty, e din. Episodi 2, prime. Di që do jemi gjithë sy për t'ju parë gjatë këtyre ditëve, Hapni syt, bëni 4, 6, 8, sa doni. Megjithatë, do më duhet t'ju them që jeni bërë vërtet një grup shumë i lezetshëm juve aty afër njëri tjetrit. Thank you, Lele. Edhe jeni shumë të këndshëm për t'ju parë kur, domethënë, ndjehesh ndonjëherë si fëmijë. Kur ju shikon, Kjo Stivi, kjo Kënota. Jo, po realisht domethënë edhe marrëdhënien që keni krijuar me Shëndritin, me Mateon, me Birkenën, duket sikur keni gjetë njëri tjetrin një lloj miqësie që uroj t'ju zgjas edhe përtej atyre mureve. Na kena bo plane edhe kur dalim për këty, çka kena bo. Ashtu, tani kam nevojë për të gjithë juve të vini me mua tek dhoma e surprizave sepse Greta kemi dhurata. Në dhomën e surprizave ju pret Mana Tea. Të gjithë juve do të keni mundësinë sot të merrni brandin premium të çajrave, prodhimin zvicerian të njohur për përbërje natyrale dhe standarde të larta cilësie. Ndihmon në uljen e oreksit, lehtësimin e fryrjes dhe ndihmon për humbje në peshë pa e rënduar organizmin. I përshtatshëm për përdorim të përditshëm, pa efekte anësore. Brikena erdhi më në fund. Aty je mirë, aty je mirë. Je mirë aty Brikena, të erdhi më në fund. Ledion, unë me tregu drejtën jam shumë e lumtur se prej që ja kum nis, menova që nuk e bini mo, por shyqyr që e keni pru. Më ka mungu shumë se prej që ja kum nis të e përdor këtu mrena i kam hum 6 kile, edhe mezi po pres me dal jashtë edhe me vazhdu me Bravo, bravo. 6 kile në vendet e duhura. Mund të ktheheni në living, mund të ktheheni në living. Ndërkohë që ktheheni në living, Monika, ti kur e ke dhënë puthjen tënde të parë? Unë e kam dhënë me 23 janar 1994 në orën 8:20. Po t'ishte Rogerti do më pyste. Po. What me? Të lutem më thuaj që ti nuk e mban mend. Sigurisht që jo. Okej, shyqyr. Se budallaj mu. Jo se fillova të ndihesha.